të institucioneve vartëse të MKRS-s, si të Teatrit Kombëtar të Kosovës, Filharmonisë të Kosovës dhe Ansamblit Kombëtar të Këngëve dhe Valeve Shota, të mërkurën gjatë ditës kanë shpallur greve në përgjithshme. Pas dhotimeve të një pas njëshme se pagat me rritje do dalin në janar, dhe pastaj pagat me ngritje do dalin në mars, dhe pastaj pagat me ngritje do dalin në qershor, dhe pastaj pagat me ngritje do dalin në shtator, dhe pastaj, ja ku jemi në vitin 2028. Është hap i ngushtëm, i panevojshëm, i parasyshëm, nuk e di që dhe është arsyja, për shkak se e kumë tregu që jave në është me regulloria është në rendite në mbledhe të qeverisë. Dhe natyrisht jemi një situatë mjaftë ndërlikuar dhe jo të kandshme. Shkurt thonë, situatë është e keqe për arsyj se e Çeku Bakeu jemi në fillim të sezonit të ri. Kjo është dita e tretë dhe në fakt po më duket sikur 3 vjet se për një maçin ka rënd me çin e me një greve në këtë kohë kur është, që më thonë, viti 2018 dhe nësë ishtë dofë në prekupu me gjona tila. Mas deklaratave publike, ku ministri tha që janë ngutë me greven, shpresoj që do tjetë e vërtet, do të kaloj nesën qeveri dhe ne t'jemi gabim. Mbledhja e shumë pritur e qeveris nuk soli asgjë për komunitetin ton artistik. Nuk po na pëlqen asnjonit, me siguri po e shoh që asnjoni nuk i kemi fytyrat e buzëqeshur, na jemi gjithë në depresion, kemi ardhur dhe veç po rrim, dhe veç po presim që po na lajmëron dikush diçka mirë. E fundit është grevë e urisë. Dikujt mund t'i duket kjo edhe si hap i fundit që ndoshta është i nevojshëm. Adreson dhe jep një zgjidhje të dinjitetshme pagave të ulta në institucionet e kulturës dhe të trashëgimisë kulturore. Pagat e ulta janë identifikuar si pengesë e madhe në sigurimin e brezit të arshëm të profesionistëve të kësaj fushë. Ne shpallim grevën e pezulluar dhe fillojmë dhe thirrëm komitetin tonë që qysh nesër të filloj punën me aktivitetet e veta normale.